Situata problematike që krijohet sa herë ka rreshë shiu, ka bërë që banorët e zonës së Ishkënetës të rikthehen protestave. Ata shprehen se kanalet kulluese janë jo funksionale dhe si pasoj, uji i grumbulluar nga rreshjet e shiut përmbyt rrugët, oborret dhe shtëpitë për ditë të tëra. Nëse bashkia nuk jep një zgjidhje, deklarojnë banorët, protestat do të përshkallëzohen deri në bllokim të rrugëve. Ne jemi mbledhur këtu është e treta herë për 10 ditë. Ne kemi kërku bashkisë, prefektit, të gjithëve distancave deri qeverisë, jo një herë, por disa herë. Sepse ne jemi në mes kanaleve, turave zeza, në mes baldit, në mes grobave, dhe jemi 4.000-5.000 frymë dhe shpyt kusht. Dhe me thonë drejt jemi një gjengje, po ju thamë, që në shpijat tona kanë qënë 20 cm ujë 5 ditë rrisht. Dhe tani problemi për mu ka rritur dhe për gjithë të poplin, që ne t'i drejtohemi kryeministri të Ramës, të parit, të dytit kryetarit të opozitës bashës, që me 25 prill dhe kërkojnë votat tona. Me qëfar të drejtë njërzore dhe shpirtërore bime në kërku votat ne këtu. Që nga zyra atyne deri këtu, është 20 minuta me makinë. Ato makinat i ka pagu populli me taksat edhe bodyguardet që vinë këtu. Dhe sa nuk është vonë, le të vinë urgjent këtu dhe të shohin të popull në çfarë gjendje. Kjo është prej 20 vitesh. Por të paktën, qysh 2010 në kemi kërkuar të problem e se kanë vonë zjarë fare. Vinë, premtojnë në fushata dhe mas fushatës nuk vje kusht me e pak të popull. Dhe unë mendoj, sepse 2 km nga qendra e Durrësit, jemi ne këtu, ke rruga të Olandi, ke Volga, ke rruga ke stacionit autobuzi, ke pranvere, vende tjera, hek asfalt dhe asfalt. Hiq plaka dhe plaka. Unë mendoj që bashkia dhe qeveria herën e parë duhet të shisin popullin nga emergjenca. Ne kërkojmë për bashkisë për kanalizimet, kërkojmë për rrugë, e lagjës, kërkojmë për nërëshimin e lagjës. Tu, po të dojnë bashkia Durrësit, ne na stabilizën, si shë stabilizu 70% e pjesës këdes Durrësit. Jënë stabilizu me nërëshime, me lulishte, me gjitha kushtet. Te pagujmë taksat, për zëlbëm, për nërëshim, dhe asin lejmasën nuk është morë me vite më radhë. Pa ne i bajthirje bashkis, i bajthirje kryeministit, duke e mbështet bashkin, sepse duhet një fët i fuqishëm për t'i përbalu 20.000-50.000 banorë si egzistojnë këto. Herën e fundit nga ka shaktu se gjitha ujna si vinë nga Shënavdashkin, nga Shkozetin, nga Nishtulla, për plasin në lagjën e Knetës. Gjithë për kje për plasje ashtë jeshtë zakonisht e fëqishme. Njësa dit që protestojnë për punën e kanaleve. Edi Rama, kryeministri ynë, në 2017 tha do t'i heqim emrin Knetë, do që Durrësiri. Kua Durrësiri? Njën tre parcela jimin në Skëtër. A prish në 100 herë, Durrës, Nish e prish, e këto s'ka e rëmë me në fare. Si do të funda në Evropë, ku jimin prak negociateve, me këtë infrastrukturën, me kanalet zeza. Ta një këmë njësin të majhë vafin. Të majhë vafin se ka thonë dhe të bëjë si Durrës në eri, Durrës i ri, jetë në erë. Ne në qësë se këmë njësin në majhë vafin e do të përshazojmë protestat, do blokim rrugët, copë, se nuk rrjetë në këtë gjenje që jemi nësot. Kemi që 30 vite e demokraci, që jemi integru mire keq me forcat tona, dhe bashkia për 30 vite, vetëm 4 vite ka pas opozita, PD-ja, dhe vite tjera të gjithi ka pas Partia Socialiste, dhe ne na ka diskreditu me një arsye. Ju se me pëni votën, ne zdo t'ju bëjmë asë i shërbim. Kjo ka qenë reagimi Ivan Gjushdakës për 12 vite me radhë. Dhe kështu si ne na diskriminum si kom, si zonë, vetëm si jemi të gjithë të ardhur dhe nuk na përkrahen, pra si ligjon. Kështu si ne i bëjmë thirrje, zotit kryeministër, masi i ki pas pushtetin vendor dhe ja ki dhonë drejtat të gjitha, ku je sa vite, 26 vite që i ki pas pushtetin vendor Durrës, ku je me këto kanale, me këto rrugë, me këto pandryqim, taksat i mledh një për një, me drita, me ujë, me kanalizim, me pastrim, me gjelbrim, pagujmë një për një. Edhe zotë kryeministri thot, taksat i ja u kam falë, e di unë se kam biznesë unë një biznesë vogël, sa paguj taksa bashkisë,
480.000 bashkisë, me kanalizim, me pastrim, me gjelbrim, me ndryshim, asta dhe njës ashtë. Dhe kështu i bajmë thirën, qofse nuk do reagojmë, ne do përshkallëzojmë protestat, dhe në blokimin në rrugës, e i bajmë thirën kryeministit, na ka përbu edhe disa herë me dritat, tri protestat e dritave, se kusha Kneta, kusha zona jonë. Edhe mirë të rikthejnë sytë nga Kneta, se për do t'i përshkallëzojmë deri në blokimin në rrugës. Përmbytjet që shkakton si pasoj rreshjeve të shiut janë të shpeshta në këtë zonë. Ndërkohë që sezoni shirave ka nisur, zgjidhja për këtë problem mungon nga autoriteti vendor, duke lënë këtë komunitet të përballet vetë me të gjithë këtë problematikë që përsëritet çdo vit.